Sipas një hulumtimit të realizuar nga Novus Consulting, kompani që merret me matjet e opinionit publik, ka rikonfirmuar se Radio Televizioni Kosovës mbetet mediumi nacional më i besueshëm dhe i shikueshëm në vend. Në këtë sondazh u janë përgjigjur pyetjeve nimi i respondentë të anketuar në të gjitha komunat e Kosovës. Pyetjes së cilat nga stacionet televizive i shikoni më së shpeshti, rezultatet tregojnë se RTK prin bindshëm me shikueshmërinë më të lartë në Kosovë me 33%, ndërsa KTV mbetet e dyta me 22%, RTV 21 me 20% dhe Klan Kosova me 16%. Më me thonë lirish i kemi prit këto të dhëna, këta indikator që të regojnë qartë, se RTK ka besueshmëri me të madhe në raport me mediumet konkurente, ka shikueshmërinë me të madhe në raport me mediumet konkurente. Ky argument, me gjithatë, nuk është mas për me na kriju njeve situatën e vetë në arsist, ne përpunojmë aktivisht bashkë me ekipin, këto janë kolekt e gjitha redaksive, veç mas me të redaksisë së dhomës e lajmeve të RTK Treshit dhe naturisht të RTK Nishit që ti avancojmë shumë e shumë standardet, njërë që të vazhdojmë kështu, të kemi ekuilibër të kënaqshëm politik, të pranushëm dhe balans në anën tjetër. Të të dhëna të paraqitura në mënyrë krahasimore me anketën e fillimit të vitit 2015, nxjerrin edicionin e lajmeve qendrore 19:30 në RTK si edicionin e lajmeve më të besueshme dhe më të shikueshme në vend. Pyetjes se në cilin medium i përcillin lajme qendrore më së shpeshti, 36% e të anketuarve kanë zgjedhur televizionin publik për të informuar, duke lënë kështu mbrapa televizionet e tjera dhe zgjedhur RTK-n si lider të informimit. Dhe përveç kësaj lajme qendrore në RTK, sipas këtij hulumtimi, në muajt e fundit kanë shënuar ngritje të shikueshmërisë dhe besueshmërisë, rezultat ky që sipas ushtruesit të detyrës së kryeredaktorit Ridvan Berisha nuk duhet të shërbej për vetë kënaqësi. Lajme qendrore zakonisht RTK-ja nga themelimi e deri më tash ka ruajtur një kohezion me gjithë ngritjet dhe rënjët. Edhe në ndërkohë që po flasim, ne mund të diskutojmë pafundësisht për ide se si mund të performojmë më mirë. Unë thash edhe më herë se situata tanishme është inkurajuese, por nuk është moment që neve duhet të na kënaqë dhe të mbetemi në këto standarde çfarë kemi tash. Duhet aktivisht e ndajmë këtë mendim kolektiv me kolegët që duhet të ecim shumë a shumë për të avancuar punën në mënyrë që gjithë përfshirja të jetë objektiv jonë sa më i madh në punën që bëjmë. Ndërkohë, një hulumtim tjetër kuantitativ i realizuar nga kompania PrimeDB, i cili referohet vitit 2015, nxjerr të dhëna interesante për përmendjen e partive dhe liderëve politik në edicionet e lajmeve në televizionet të RTK, KTV, RTV 21 dhe Klan Kosova. Në RTK-n, AK është subjekti më i përmendur politik me 8.72%, derisa Isa Mustafa është politikani më i përmendur në lajme qendrore me 22.19%, pastaj krye parlamentari Veseli me 13.18%, presidentja Jahjaga me 12.8%, Lëzëvenç kryeministri dhe kryetari i PDK-s Thaçi me 11%. Ndërsa në TV 21, më së shpeshti në një edicion informativ, është përmendur lëvizja vetëvendosje me 11.71%, kurse Isa Mustafa mbetet personi më i përmendur. Përveç TV 21, KTV dhe Klan Kosova si subjekt politik më së shumti i përmendur brenda një edicioni, përsëri kanë lëvizjen vetëvendosje me 12.73%, përkatësisht 12.82%, dhe të parin e qeverisë Isa Mustafa me 19.86%, gjithsesi 20.15%. Sidoqoftë, në gjithë këtë sondazh, televizioni mbetet mediumi më i preferuar për informim dhe argëtim, karshi portaleve në internet, gazetave të shtypit dhe radios, ndërsa vëmendja më e lartë e opinionit për të parë televizion është nga ora 19 deri në orën 22.